important. C'est Kurdian Emir Akadira. Ne här vi Emir Akadira, nog vi du här. Ni här vi. Moskva, jag oj bi, Moskva ser bort mer. Tash mos po vune se në ty bisti këfos të din se s'kam që më të po kjetë vetë mirë. Edhe me njëri jam super, si e. Që më rëzat, isha Allah gjithë të shumë mirë. Fani më në dejë. S'ko a shë. Po kështë të gjuhën Gjermane? Little bit, ha? Vin hajsin zi, good, on you? Që shtojnë për Gjermanisht që shikë jam nin? Se ne nuk di Gjermanisht. Qështë mërë nuk dënë? Do me lo kursën. E pse? Se s'o kam arru, kam ervehti. Po anë ma se nuk po të rukë Gjermanisht, po t'ja frangisht. Për t'nina në Belgjik, you know? Te le Gjermanisht, pëse frangishtën? Në këtë Marok Gjermanisht, vend Gjermanisht e s'me shku fitness. Ja, e këna o që t'asht. Bash fitness. Fitness, ma mirë të shpija. On e baj fitness të shpija. S'kam që ka lipi, on e fitness. Ku t'kam respektojnë tim, e respektojnë partnerin tim, vetëm fitness në shtëpi. S'kam që ka livën atje fitness? Pse? Ose do po të shëmbu, ose o gjithë shëmbu. I shnush, i madhë. Vetëm pak borë, këm ka shku për të me i këtë bashkë shnush. Dhe më s'më shku në fitness. Pëse mirë je, njerëzit të më të pranë është të qyshi je. Super je, vesh kështë takoj nukë. Po në nuk du me ndryshu për njerëzit të në du me ndryshu për vejti. E di, të koptoj me gjithë dëshirë, me gjithë zemrën time, po për mendimin tim, kisha thonë rreq ashtu qyshe se bëllë mirë je. Ta për zgërdhijesh. O, dhe mërë, faleminderit. Faleminderit njerë se dojshë në kretë për lojka për shpërblime, respekte. Shërë, lojka kretë papore keni, mësë shpenzëni. Se kena i në qëtë përqef, më knosh me malësurin të dashën. Se dire që në malësurin është që ke mirë, që ke ëmëll, me sheqere, me shërbet. Që shiori të dnenja të ashtë. Juhu! Sa është të grabre? Valla, ura goti, e, grafsht, njës të tre goti. Kam emocione njerëzi, kam shtres. Falem dhe shumë, unë kam që me më knosh më habet, më knosh me full, sa tjena gjallë, se valoj i kur të vdes mos, së më full njëri, do të më knosh njëri me shpri, ndjenat e veta, emocionit e veta. Po, valla, se që dhe person e shpri me ndimin e vetë. Valla bash. Emocionet e rejta. Po valla. Po valla, edhone shumë, kur e ndi vetën mi me një qik, me një femën, i shprej me kret, dhe me thonë, kret senet i shprej me tonë. Ska sen që ha nuk i shprej unë me tonë. Bash vetë, mirë, valla. Problemi që fse unë e ndi vetën mirë, jam dëshoru për shemë një vojzë, jetën i aportë, si kur aja për mu. Ani mirë, vi që sholla të rështë i gëni. Faleminderit shumë, që po ma danë të mirën. Dhe s'po me lenë panë. Si pëse. Thank you so much. I like it. Limozinën e kene pe me e ndorësëm. Muzikën ta me thonë po ma jekë që ti. Limozinën. Në thash muzikë, bëllë që po ma i... Ja, mami e limozinë, s'po kam qef. Po kam qef, asikur aty një herit.
që kanë shuaj kanë marrë nusin me fjalë, me magare. Çto kam qafën, sikur aty një herë, me flamur në dorë. Unë jam aty një herë, se mëne i qëtashtit. Jam në koni i sa politinit. Falem dhe shumë njerëzi. Po normal që jetë a shkanë të kesh, nuk shkanë jetë a vishë të kajtë, të nervozu t'ja pojtë gale një një tirë, ja kjo më fa kështë t'ja filoni fisteki, unë i qyri halë të mija, dyrët të mija, dhe je jetën ti me kam që moknon me pozitivitet me malësurin e dashën, si shpishin edhe ju vetë, bio, naturale. Kude, më mirë. A ka më mirë? Më mirë, me kujtë, me kishë. Ka njerë ban me kajtë, po me kajtë më mirë privatë, se kështë nuk moj. O një bërbiko. Po nuk, ta shini pa viza malësure, ta shkini më knaqë, ki më knaqë, ta shkë, vishko dhjo malësure në Belgjikë. Kër ta shë lulli malësure në Belgjikë. Kam ku, s'kam ku. Një dhe dritën. A? S'kam ku. Qysh më reski këtë të bënësje, ta natë mirat e zëtit, shansën qysh të impleqët, shansën njerë e kinë jetë jo dyherë, dhja rancin, dhja kemetin, se që atë që se ki ma zi, së të kthejet ma. Allahi me bela. Ja thëni që ka të dëni, po... Kësë mitë njerë nga kadera. Verezaj, ku i keni dashë martuhet. O, hriti, ne, që është ashtu një dhume zëtë, që është ashtu një zëtë, dhëtë martuhemi. Po me kanë dhëtë martuhen, atë vetëm zëtë i dënatë. Su në garante kërkanë, su në fulli para vaktit. Ashtë ashtu a ju, malësure e dashën? Ashtu ashtu. Shma barra. Do të bëshe lëmë. Ndëka. Do të bëshe lëmë, që ashtu? Së për dhja me lidzu komenta, mos më lidzu se plët komente këtu. Niqin sana, niqin festika, filoni festiki. Se o mësune, o malësure, dherë së ta marrë në abjaten, dherë së të mësune. Se efte jam unë këtu. Mësue, s'ka mbërna. Mësune. Me shkortëm shanis të katerur. O, kukë të dega, zëtë në rujtë. Të fonë Allah, Allah ndërdojnë. E ma. Mos e gjuni lypsit. O, në... O, jo, o, jo, o, jo, komentet negative. Jo, komentet negative, ju du ga zemra. Mos më konë ju komentet negative, unë juve kur gjës ju kam. Po me komentet negative njeri hecë për para. Pa qëtu komentet negative njeri nuk hecë për para. Të ashtu është. Jo më zmamoni qirin mua. A jam lëpës, a se jam lëpës, në lëpës nuk jam. Në jam njeri me dirte, me halën, me gjestika, me filoni. Në jam njeri me tradita me nërma.